Babën dhe Agjën nuk e shisha. E kisha atë ndjenjen edhe shpresën se do të vinë. Ose janë të lëndum, ose janë të plagosur, ose janë edhe krejt e vdekur. Edhe nuk ka. Mandej është bo thirrje po m'duket prej ushtrisë që kanë me hy, ushtria sërbe, mandej janë nda burrat dhe gratë, edhe burrat me dalë me gjetë një strehim tjetër ma të sigurt, edhe gratë me qëndru aty edhe fëmijët. Në ato momente kanë vazhdu, ka shku baba, vllau, agjallart me një grup, edhe janë nisë rrugës për me kalu me gjetë vendin ma të sigurt. Vllau i dytë e lëndon syrin me një rend të lisit. Edhe aty ndalet baba edhe Agja që shikohet çka ka, syni si është lëndue, edhe aty mas asaj që ndodh, humbet rruga. Nuk është e njëjtë e babës edhe e Agjës. Aty e ngatrojnë rrugën. Edhe vllau shkon me grupën tjetër, ata dy ndahen. Edhe kthehen. Kalon bombardimet, kthehet vllau, kthehet djali i Agjës, baba nuk është. Edhe e kujtoj se kam qenë shumë e re, ishte një shpresë kur i shisha të gjithë to kthy. Babën dhe Agjën nuk e shisha. E kisha atë ndjenjen edhe shpresën se do të vinë, se ishte koha e pakjartë. Ishën rrethonat pakjarta për kthimin e babës, për atë shpresën, edhe kalun 2 ditë, 3 ditë, 4 ditë, një javë, fillun kushërit që edhe njerëzit me kontrollu malet, vendet, mos pi gjejnë, mos e janë të lëndum, ose janë të plagosur, ose janë edhe krejt e vdekur. Edhe nuk ka asgjë me shpresë, do t'i gjejmë.